Mungesa ujit të pishëm vjen të mbetet sfidë për banorët e fshatit Gocaj në njësinë administrative të Baldrenit në Lezhë. Për 30 vitesh, përveç premtimeve nuk ka patur asnjë investim që do ju sillte zgjidhjen e këtij problemi. Ata tregojnë se shpeshherë kanë bërë ankesa, por deri më tani nuk kanë marrë asnjë zgjidhje. Në këto kushte, ata janë të detyruar që me mjetet e tyre të udhëtojnë disa kilometra për të mbushur ujë. Na jina të bajt me bidona, ta 30 e sa vjet, veç me bidona, shkojmë me mushim ujë në presa. Në uprishën, do në pajisit, e shpis me ujtë kesë në uprishën. 30 vjet pa ujtë, edhe shpime që i dalin, dhe lujë shumë i keqë, pajisit të nashë, me la, me shplat, gjithë qa me shku da, me pi ujë, me shku me mushën në baldrenatjet e komuna, me bidona, tash ujë që i lehet e në bidona, shkon e mushën, asë më shkojnë për ditë me mushë ujë, mushim 30 bidona, i lam në shpi, si pihet aj ujë, kur të rinë 30 ditë në bidona. 97 në derim sot, asë kam gjithë, asë ka pas ujë të pishëm, asë ka për të pas dhe që të vinë ata gjerman që thujnë. Unë kam i kitë mjetë e mushën lesh, shkoj vete e mushën. E tjertë me korozadoret, ti e ble gjithmonë. Është një gjonje etike për njërzim se pa ujë nuk ka jetë, po këto është vetëm neglijenëse, nuk është që s'ka ujë. Kanë thënë disa herë në përfushata, do t'a bjeme, do t'a këthejmë dhe s'kanë pru asë gjonë. 30 vjetë, dhe me thënë nuk e shonë zonin dikush, asë nuk mënohet kush për atë punë. Mungesa ujë të pishëm, por dhe infrastrukturës kanë bërë që banorët të kësaj zone ta braktisin fshatin, e ndërsa ata që kanë mbetur përballen çdo ditë me sfida e problematika të shumta. I kontaktuar me telefon drejtori ujësjellës kanalizime Lezhë Zef Maçi, bën me dije se ky problem ekziston realisht, por që shumë shpejt do të marrë dhe zgjidhje. Sipas tij, në fillim të vitit të ardhshëm pritet që të nisë puna për ndërtimin e një ujësjellësi të ri me standardet evropiane, që zgjidh përfundimisht problemin e furnizimit me ujë për fshatrat Gocaj dhe Kakarriç.